الله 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 الله. Silo mirë dhe bën mirë me të afërmit e tu, vëllezërit dhe motrat e tua, me koqi dhe me shoqërinë tënde. Bëu pjesëtar aktiv i shoqërisë tënde, tu kontribu për të mirë e jo të bëm me gisht për të keq koqia akraballëk. Jo me thonë djali i filanit, i filanës, është i keq, është hajnë, është zinaqar, është alkoolik, është drogirash, është hajrësëz i cili s'kthehet natën deri vonë, apo në herë dhe s'kthehet hiq i brengos printe vetë, këshia jenë zë prej zulumit të ti. Mësu bën i tilë për bohu që njerëzit me bohu me gisht për të mirë ka ti. Më thonë se filoni i biri filonit, apo i filonës është djalë që ka karakter të mirë, është i sjellshëm shpiti, është i sjellshëm me koqit e tij, është i sjellshëm shkollën e tij, është i sjellshëm shoqërinë e tij. Dhe nuk ka rënd më bon i mirë. Jeto konform ligjeve të Zotit tënd, inshallah do të jesh i dashur te Zoti yt, pastaj edhe i dashur tek rreth i. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah.